Ce? Tu! Mai tas! Nero! Ce? Sau! I nderuar zoti ministër, i nderuar kryetari i Komisionit të Sigurisë, të nderuar partner, të nderuar pjesëmarrës. Policia e shtetit, në sajdhet politika të qeverisë, i është nështruar një procesi reformimi, procesi cili ka qenë kapilar, duke prekur organizimin strukturor saj në funksion të ruajtjes së rendit dhe sigurisë publike, ndryshime këto të shoqëruar me forcimin e rolit të punojësit të policisë në komunitet. Ky ndryshim rrënjësor nuk ka se si të arrije, pa pasur një bazë të fortë dhe të qëndrueshme, atë të formimit akademik të trupës policore që bëhet pjesë e programeve të Akademisë së Sigurisë. Transformimi dhe përmirësimi i procesit akademik nëpërmjet programeve të arsimimit dhe trajnimit të trupës policore me synim të qartë, atë të nxjerrjes nga bangat e Akademisë së Sigurisë si institucion i vetëm publik i arsimit lartë në fushën e rendit të sigurisë publike, të kuadrave policore të kualifikuar plot dije, si profesionale dhe njerëzore, dhe ato të trajnime vijuese periodike të avancuar dhe të specializuar. Përveç eksperiencës profesionale, të profesorëve të kualifikuar të Akademisë së Sigurisë, ekspertizës akademike i ështëuar këtij institucioni dhe një numër marrëveshjesh të lidhura për binjakzime, trajnime dhe shkëmbime eksperiencës me institucionet arsimore të shteteve mikë, të cilat sjellin ekspertizën e tyre më të mirë për arsimin policor, si në shkëmbimin e programeve, planeve mësimore, edhe në kryerjen e trajnimeve të oficerëve dhe profesorëve të Akademisë së Sigurisë pranë shkollave dhe strukturave trajnuese, ku mund të përmendim ato të policisë italiane, Mbretërisë Bashkuar, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë dhe partnerëve tanë që asistojnë policinë e shtetit. Progresi i Akademisë së Sigurisë ka qenë në përmirësim nga vitin në vit, ku fokusi jon ka qenë dhe mbetet i ndërtuar në disa shtylla kryesore ndër të cilat do të përmendim. Arsimimi i cili fillon me kolegjin e policisë, vazhdon me fakultetin për sigurinë dhe jetimin dhe më pas me trajnime të vazhdueshme brenda dhe jashtë vendit. Rifreskrimi i trupës policore me moshë tre, rritja e nivelit kapacitetit profesional duke bërë pjesë të policisë shtetit, specialistë fushave përkatëse, të cilët nuk mund përgatitet në Akademinë e Sigurisë. Përmirësimi i balancës në barazi gjinore, ku kemi synuar rritjen e punojësve të gjinisë femërore në policinë e shtetit. Sot përfunduan shkollën bazë 386 inspektorë, dhe po sot e fillojnë shkollën bazë të kolegjit të policisë 400 të tjerë. I urojmë shumë sukses të sapo diplomurve, po ashtu edhe studentëve të ri të cilët u përzgjodhën pas një procesi transparent dhe objektiv konkurimi. Ju uroj mirë ardhmë në familjen e madhe të policisë shtetit, edhe të 103 studentëve të cilët kanë mbaruar ciklin arsimit lartë dhe sot fillojnë në Fakultetin për Sigurinë dhe Jetimin. Ata janë përzgjedhur në bazë të kriteve të forta dhe të një konkurimi rigoroz. Ju uroj suksese studentëve të pranuar në funksionet veçanta, që vazhdojnë rrugën e dijes për të bërë pjesë e organizatës të policisë. Me këtë numër në rritje të studentëve të ri, të cilët janë bërë dhe të bëjnë pjesë e familjes tonë, ju urojmë suksese në punën tuaj studentëve që sapo përfunduan, punën e cila ka sfida në vetvete. Por është një punë e ngritur mbi bazën e parimeve të shtetit ligjor, por edhe të fistikrisë së detyrës në raport me qytetarët, të cilët e shohin dhe duhet ta shohin policinë e shtetit si derën e sigurt të besimit, derën të cilën duhet ta mbani hapur me etikën, korreksinë, pastërtinë dhe profesionalizmin. Nëse të gjithë këto komponentë bëhen bashkë dhe i mbajmë në përditshmëri të rifreskuar, jam i bindur se policia e shtetit do të rrisë emrin e saj të mirë, do të shtojë ndërgjegjen qytetare për t'ju adresuar në çdo rast, po ashtu
do të jeni promotori urës së fuqishme të lidhjes ndërmjet policisë dhe komunitetit. Ati komuniteti për të cilin jemi të orientuar dhe të mirë formuar në aspektin profesional me filozofin më të përparuar të policimit në komunitet ku baza sot i morët në përmjet mirë arsimimin. Për ju studentë ri, letë ju shërbej këto fjalë për t'i dhënë forcë vetës, për të qenë fokusuar në mësimarrjen që do t'ju jepet nga Akademia e Sigurisë në forcimin e aktiviteteve dhe përgatitjeve fizike, por edhe të studimit shtesë profesional për të qenë të denjë dhe dinjitos në përballje në terren dhe në praktikë. Do ndalem pak në nivelin e mësimdhënies. Akreditimi i Akademisë Sigurisë është i rëndësishëm, por nuk është maja e suksesit. Sepse akreditimi krediton, kërkon, trup mësimore më të përgatitur dhe më kërkus, jo vetëm për të rritur cilësinë e mësimdhënies, por edhe në përvecimin e programit mësimor nga studentët, si në shkollën bazë, ashtu edhe në fakultet. Vlerësimi i studentëve duhet të jetë real. Ata që e meritojnë të vazhdojnë rrugtimin në rradhët e organizatës policisë. Dhe kush se meriton, nuk ka pse të jetë barr për organizatën. Për këtë do të mbërmerren hapat e nevojshme që Akademia e Sigurisë të jetë e barabartë në nivel me institucionet e arsimit të lartë. Të nderuar inspektorë të sapo diplomuar dhe ju nën komisar që do të diplomoheni. Të qenë të punojnë si policisë shtetit është një mision fisnik. Dhe detyrë e shetë e rrethuar çdo ditë nga përgjegjësia e lartë qytetare dhe për qytetarët. Se pa ta, ekzistenca e organizatës tonë do të kishte riskun të minimizojë. Ndaj është detyra juaj sot dhe në vijim që emrin e policisë shtetit të arrisim me forcë dhe përkushtim çdo ditë. Policia e shtetit të ketë emrin tuaj. Vendosni objektiva të qarta në vetvete. Ju që sapo diplomuat dhe ju që po futeni rrugës së shkollimit bazë. Këto objektiva do të arrihet me përkushtim, sakrificë dhe ndeshmëri, mbi baza integriteti moral dhe profesional, për të cilat shpreh bindjen se i keni dhe do t'i forconi. Uniformat që tashmë ju do të mbani, bart në vetvete, historinë, traditat dhe sakrificat e brezave të policisë shtetit, që janë përballur pa kompromis me krimin, duke mos kursyer dhe gjën më të çmuar jetën. Me mbështetjen e gjithashme të qeverisë dhe Ministrisë Brendshme, në sajtë një procesi shumë dimensional reformimi, Akademia e Sigurisë është ndërruar sot një institucion të rëndësishëm të shkollimit dhe trajnimit policor. Përmes programeve të shkollimit dhe trajnimit të vazhdueshëm, programeve për studime e kërkime shkencore në fushën e rendit publik dhe investigimit të krimit, Akademia e Sigurisë është kthyer në një auditor për arsimin dhe kualifikimin e punojësve të policisë. Ky proces do të përmirësohet më tej me synimin, formimin e një personeli policor të aftë profesionalisht për të përballur denjësisht me sfidat e reja të cilat policia e shtetit i ka përcaktuar në strategjitë e saj të miratuara sipas drejtimeve përkatëse dhe funksionale. Ju uroj suksese në punë të sapo diplomuarve, ju uroj studime të mbarë studentëve të ri dhe ju falenderoj që jeni pjesë e pandashme dhe vlerë e shtruar në garantimin e sigurisë për qytetarët në luftën pa kompromis ndaj krimit organizuar dhe krimit në përgjithësi, si dhe rritjen e bashkëpunimit me aleatët tanë më të çmuar qytetarët. Ju falenderoj. Thank you.